Sot i është dhënë lamtumira nëntetare Zarife Hasanaj, e cila humbi jetën në krye të detyrës në Letoni. Ceremonia homazhi u zhvillua në Pallatin e Kongreseve, ndërsa për nder të saj flamuri shqiptar dhe ai i NATO-s u ul në gjysmë mështiz. Familjar, kolegë të saj, zyrtar dhe qytetar të shumtë ishin të pranishëm për t'i dhënë lamtumirën dëshmores 32 vjeçare. Më pas, trupi i pajeti i Zarife Hasanaj të shpërcjellur për në banesën e fundit në varrezat e dëshmorëve, pranë monumentit Nën Shqipëri. Krerët më të lartë të shtetit nderuan kujtimin e Zarifes duke ngritur në piedestal vlerat, talentin dhe sakrificën sublime të ushtarakes shqiptare. E vështirë sa s'thuhet të gjendën fjalët e lamtumirës për ushtaraken jetë në ruar të ndjerën Zarife Hasanaj. Këtu në sytë e prindërve të saj, që në vënd se me fustanin e nusëris në pragun e derës në kratë dhëndrit, po e përcjellin vajzën e tyre mbështjellë me flamurin kombëtar në krahët e shokëve të saj të forcës armatosur të Republikës Shqipërisë. E veshur me të zeza dhe me një shirit të zi në krah, ministra e mbrojtjes kalon një shënim të gjatë në nder të ushtarakes. Fjalët tona për ty, e dashur Zarife, nuk do të arrin kur të plotësojnë atë boshllëk të madh njerëzor që na le të gjithëve dhe të na çlirojnë nga dhimbja e rëndë që ndjen sot babai yt i mirë Muharremi, nëna jote e dhimbësur Rivja, vllai që e kishe pikë të dobët Adriatiku, motrat e dashura Valbona dhe Eduarta, por edhe miqt dhe kolegët e tu, gjithë se cili prej nesh që të njohëm. Procesi i çmontimit të një mine i mori jetën ushtarakes shqiptare 32 vjeçare Zarife Hasanaj, pjesë e misionit të NATO-s në Letoni, ndërsa dy ushtarak mbetën të plagosur, major Klodian Tanushi 39 vjeç, në gjendje të rëndë dhe rreshter Julian Kapaj 41 vjeç, jashtë rrezikut për jetën. Ndarja nga jeta në moshë të re e nëntetares Hasanaj ka prekur thellë jo vetëm familjarët apo kolegët e saj, por edhe mbar opinionin publik, ndërsa në disa shkolla në veri të vendit është mbajtur një minutë heshtje në nderim të kujtimit të sëndjerës. Ndetar Hasanaj, zotë komandant, ndetar Zarife Hasanaj nuk do vetë tu.